Jemi rikthyer sërish në ndalemin tek kuvendi i rithemelimit, i cili nis nga momenti në moment, do ketë 15 folës, do të jetë Sali Berisha i tretë në radhë. Pak të kështu na tregon kolegu Ardit Hoxha, i cili na njofton se sapo ka mbritur Sali Berisha dhe do të ketë përveç votë besimit Berishës, do votohen edhe për një ndryshim statutor dhe një rezolut për aksionin opozitar, pra këto janë zhvillimet më të fundit që kolegu Ardit Hoxha na sjell. Nga Pallati i Kongreseve ku pritet nis kuvendi i rithemelimit. Dhe për të folur për këtë kuvend kam ngjasin kem dy kolegë zotar, Gens Burimin në Paris dhe Albi Xhungun në Bruksel. Përshëndetje të dyve, ngjasin ju kem sërish. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Burime, atëherë po nis me ty Burime, me që je pak më larg distancës se Brukseli në via Hirore. Çfarë do të presim nga ky kuvend Burime? Si po e pret të kuvend Berishës? Çfarë do të prodhoi sipas teje? Është thjesht për mendimin tim, është thjesht një formalitet. Ai kishte premtuar pas 14 majit që do të bënte një kuvend që do të bënte edhe një lloj domethënë, do të vinte si thua në balans, në votbesim apo në mos votbesim atë të qenurit të tij kryetar të këtij formacioni si simpatia ndryshe me një kuvend. Kjo është thjesht një formalitet. Për Berishën sot që janë dy gjëra të rëndësishme, e para është që të vazhdoj këtë që ka nisur me Bardhin, pra të mbetej një politike në parlament dhe jashtë. Po, Burimi ndjesin në presë, ma që përmendë Bardhin, deputet e Bardhit nuk janë kuvend. Si duhet parë kjo? Sepse Bardhi një, kjo është gjë shumë e mirë, sepse edhe njëherë me këtë mënyrë do të shoh fundin e fillimin, që kur shoh sot këta deputet e Bardhit që bëjnë atë rezistencë në parlament, kjo s'ka lidhje fare me non-gratën, pra është apo nuk është non-grata, këta deputet të opozitës që janë me Bardhin për shumbull, tregojnë që janë të drejtë tyre elementare si deputet që janë shtypur dhe kjo nuk ka lidhje fare me Berishën. Dhe kjo është një minus i madh për shumbull, pra deputet që ndjekin ata bashën, që ata vazhdojnë nga të refren të Ramës që janë me non-gratën. Jo, nuk është fare çështja, kur ke për shembull një mirëngrohje të planetit, nuk kanë të cili vendi botësie, diktaturë, Kinë apo demokracisë SBA, mirëngrohja është për gjithë, po ashtu edhe për këta deputet të opozitës, nuk kanë të cili me Berishën apo me Bardhën bashkën, ku ka shtypje drejtat e parlament, je dhe një herë në rezistencë. Dhe kjo të ndikon aty bashkës, sepse e bëra një hyrje edhe për kolegun. Po, Albi.